Fjala e mirë. Fjala e mirë mes bashkëshortëve mund të shuajë zjarrin e një problemi të madh para se të fillojë. Zemra që tësohet kur dëgjon gjuhën e respektit para gjuhës së qortimit. Dashuria e vërtet fillon me një fjalë të butë dhe përfundon me një zemër të kënaqur. Shtëpitë e lumtura nuk janë pa mosmarrveshje, por janë të mbushura me fjalë të mira. Fjalët e qeta janë ura, me të cilat zemrat kalojnë drejt mirëkuptimit. Dashuria e sinqertë di t'i zgjedh fjalët e saj. Marrëdhënia e suksesshme nuk ndërtohet mbi fitoren në debat, por mbi ruajtjen e zemrave. Sa e sa mosmarrveshje kanë përfunduar me një buzëqeshje dhe një fjalë të butë. Mirëkuptimi fillon me një ton të qetë para çdo zgjidhjeje. Respekti për të folur e ruan dashurinë në zemra. Fjala e mirë mes anëtarëve të familjes dhe bashkëshortëve i shuan problemet sa do të mëdha qofshin, sepse butësia në të folur është sadaka që gjallëron dashurinë.